بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نمرت الله مشروسيت مشبلوتيت فلندريمت دل أفدريمت ينبر الله عز وجل أتى أفلندرويم ذبتا بياتي ندهم ذفاليك الكويم. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أتجي الله كوزور نكا كوشي منتهم dhe atë që Allahu i lërësuar e ka humbur nuk ka kush që mund të udhëzoj. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut i lërësuar dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Salavat e Allahut, lavdërimet e ti, shpëtimi dhe pastrimi të qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të nderuar dhe të gjithë sahabët, shokët e tij dhe të gjithë ata që i pasojnë ata deri në ditën e gjykimit, ditën e kiametit, ditën e fundit. Amma ba'd. Të nderuar vëllezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tema që për cilën mendova të flasot është pikërisht sinqeriteti dhe ndjekja e profetit të Allahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, pra ndjekja sunetit si shtuat ndryshe rëndom. Të dyja këto parime janë prej parimeve të mëdha të fesë, pra që muslimani veprën e ti, punën e ti, ta ketë të sinqert për hir të Allahu të lërsuar, por në të njëjtën kohë këtë vepër të sinqert nuk mjafton vetëm kaq, por duhet të jetë si pas formës së drejtë, si pas formës profetike, si pas sunetit të cilin e kalën i dërgurë Allahu sallallahu alaihi wasallam. Për të dyja këto tema kanë folur shumë djetarët, dhe unë sot kam zgjedhur disa hadithe nga libri i njohur Riyadu Salihin, kopshtet e njerëzve të devotshëm, të cilat na flasin edhe për këto dy tema. Janë dy hadithe të cilat do të rrotullohet ligjërata e sotshme rreth tyre, pikërisht hadithi i parë, inna me l'a'mal bin niyat, se punët janë si pas qëllimeve, dhe hadithi i dytë, men amil e amel e lejse alehi amruna fe huarad, a i cili punon një punë, e cila nuk është në përputhje me çështjen thot, çështjen ton, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ajo punë është e refuzuar. Por do të flasë dhe rreth disa haditheve të tjera në lidhje me këtë temë, por këto janë dy hadithet kryesore. Përsa i përket temës parë, temës e ikhlasit, pra të sinqeritetit, për i të Allahut të lartësuar, janë të shumta ajetet kuranore dhe njëkohësisht hadithet profetike që flasin për këtë. Allahu i lartësuar thot në librin e tij, në Kur'anin famlart, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa." Dhe ata që kanë qenë para jush nuk janë urdhëruar vetëm se të adhurojnë Allahun në mënyrë të sinqertë. Në mënyrë të sinqertë, dhe të ishin të drejtë në këtë fe, dhe të largoheshin shirkut dhe të afroheshin tek njësimi i Allahut. Pra bëhet fjalë për Islamin, sepse Allahu nuk ka shpallur vetëm se Islam. Në të gjitha shpalljet, pra jo vetëm në shpalljen e fundit që është dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por dhe në shpalljet që janë dhënë profetëve dhe të dërguarve të tjerë, Allahu nuk ka shpallur vetëm se Islam. Wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinu al-qayyima. Dhe njëkohësisht janë urdhëruar që të falin namazin, të japin zakatin dhe se kjo është feja e drejtë. Pra në këtë jetë kuranor Allahu tregon se si i ka urdhëruar popujt e mëparshëm të ishin të sinqert në fen e tyre dhe të ecnin me drejtësi në atë fe. Njëkohësisht Allahu thot: "Layyana lillahi luhumuha wala dima'uha." Tek Allahu nuk arrin as mishi i tyre dhe as gjakrat e tyre. Bëhet fjalë për kurbanet që thernin për hir të Allahut. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Por tek Allahu arrin devotshmëria juaj. Pra sinqeriteti dhe puna e mirë. Po kështu Allahu i lërsuar thot: "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah." Thuaj, nëse e fshihni atë që keni në gjokse tuaja, në zemra tuaja, qoftë dhe nëse e shfaqni, gjithë shka Allahu e di.
Pra qoftë kjo fshehet, qoftë e dukshme që shprehet me gjuh, që shprehet me gjymtyr, Allahu gjithçka e di. Por sa I përket niyetit, pra qëllimit, niyetit, I cili është I lidhur ngushtë me sinqeritetin, niyeti e ka vendin e tij në zemër. Pra vendi I niyetit, I qëllimit është në zemër. Dhe se çdo punë që muslimani bën, duhet të ketë për të niyet, duhet të ketë qëllim. Dhe se vendi I tij nuk mund të jetë, nuk mund të jetë gjuha. Pra vendi I niyetit nuk është gjuha, por është zemra. Është zemra. Por sa I përket punëve në jetën e kësaj bote, muslimani vlerësohet në bazë të asaj që shfaq, në bazë të punëve të pamjes së jashtme të punëve. Ndërsa e kundërt ta ndodhet në botën tjetër në ahiret, muslimani do të vlerësohet prej Allahut, do të merret në gjykim, do të vijë në peshore punët e tij sipas asaj që ka patur në zemër. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fi al-qubur. A nuk e di Allahu për ata të cilët do të ringjallen prej varrëve? Wa husila ma fi al-sudur. Dhe do të sillet, do të afrohet, do të prezantohet, do të shfaqet ajo të cilin ata e kanë patur në gjokse, në zemra. Pra peshorja në ditën e Kiametit është peshorja e zemrave. Sigurisht punët do të peshohen. Madje ka transmetime që do të peshohet dhe vetë njeriu, madje edhe regjistrat e punëve të tij. Por kryesorja është të kuptojmë se vlerësimi do të bëhet në bazë të gjithçkaje, qoftë kjo e dukshme, pra ana e dukshme e punëve dhe qoftë ajo që ka të bëjë me zemrat, me anën e brendshme të punëve, ndryshe nga ajo me cilën vlerësohet njeriu në jetën e kësaj bote. Pasi njeriu në jetën e kësaj bote vlerësohet prej njerëzve dhe jo prej Allahut të lartësuar. Hadithi I parë I cili flet për sinqeritetin është pikërisht hadithi I Umar ibn Khattabit radhiyallahu an, Allahu qoftë I kënaqur prej tij, I cili transpërcjell se I dhuroi Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë innamal a'malu binniyat. Vërtet që punët janë sipas qëllimeve. Wa innama likulli mri'in ma nawa, dhe se çdo njeriu I takon ajo që ka patur për qëllim. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ذا سعي I cili ka patur hijretin e tij, emigrimin e tij. Pra bëhet fjalë për hijretin, emigrimin kur muslimanët emigruan nga toka e kufrit, që ishte Mekka, dhe shkuan në Medinë. Shkuan në tokën e cila pranoi Islamin. Dhe se ai hijreti I tij, I cili ka qenë për hir të Allahut dhe të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, atëherë dhe hijreti I tij është për hir të Allahut dhe të dërguarit të tij. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. Dhe sa I person I cili ka bërë hijret thot për një gjë, për një çështje të kësaj dhunjaje apo për të martuar me një grua. Atëherë dhe hijreti I këtij personi do të jetë për aq sa ka patur qëllim thot. Në fakt me këtë hadith, I cili është hadith I madh dhe I rëndësishëm, shumë dietar të hadithit kanë hapur veprat e tyre, librat e haditheve, pra librat cilat përmbajnë fjalët e profetit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe shumë nga punët e tij, madje edhe shumë nga fjalët apo veprat e shokëve të sahabeve. Dhe pikërisht Imam Buhariu Sahihun e ti, I cili është libri më I sakt pas librit e Allahut, e hap me këtë hadith, me hadithin e Umarit, me hadithin pra që tregon se punët janë sipas qëllimeve. Imam Buhariu nuk ka bërë një hapje, një hyrje në librin e ti. Në vend të hyrjes, ka vendosur pikërisht të hadith, për të treguar se punët janë sipas qëllimeve dhe nëse punët janë për hir të Allahut. Atëherë dhe shpërblimi do të jetë I madh. E në të kundërt, sigurisht që shpërblimi do të jetë sipas asaj që ka patur për qëllim. Dietarët po kështu kanë folur për këtë hadith. Për shembull, një nga dietarët e hershëm të parë
i cili quhet Abdulrahman ibn Mehdi, thotë se nëse do të shkruaja një libër i cili do të ishte i ndarë në kapituj, do të vendosja këtë hadith, hadithin e qëllimeve, në fillim të çdo kapitulli. Kjo pra për rëndësinë e madhe të qëllimit, të niyeteve. Rëndësinë e madhe të qëllimit që zë në jetën e muslimanit. Po kështu Imam Shafiiu, Allahu mëshiroft, nga imamat e katër mëdhëbeve, thotë se ky hadith, si hadith i madh që është, thotë futet në 70 kapituj të fiqhut islam. Ndërsa Imam Ahmedi thotë se bazat e fes, parimet e mëdha të fes, janë të ndërtuara mbi tre hadithe. Hadithi Umar ibn Khattabit, innama al-a'mal binniyat, pra ky hadith se punët janë sipas qëllimeve. Hadithi Aishës, si dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa rad, ai i cili shpik në fen ton, në çështjen ton, atë që nuk është prej saj, ajo punë është refuzuar. Dhe hadithi Nu'man ibn Bashirit, se i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, al halalu bayyin wal haramu bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat, pra halali, gjërat e lejuara janë të qarta, dhe harami është i qartë, gjërat e ndaluara janë të qarta, dhe se midis këtyre të dyjeve, midis halalit dhe haramit, ka punë që janë të dyshimta. Pra që muslimani nuk di vlerësimin e tyre, janë halal apo haram. Atëherë i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam në këtë rast na mëson neve që të largohemi prej punëve të dyshimta, sepse nuk jemi të sigurt nëse ato janë halal, janë të lejuara. Njëkohësisht ka dhe shumë fjalë të tjera të dietarëve që tregojnë për disa nga parimet bazë të fesë të ndërtuara mbi këto hadithe. Edhe mbi hadithe të tjera, por zakonisht hadithi Umar ibn Khattabit radhiyallahu an nuk del prej këtyre vlerësimeve. Për sa i përket dy fjalive të para, për sa i përket dy fjalive të para, ku në fjalin e parë i dhuroi Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë, innamal a'malu binniyat, punët janë sipas qëllimeve. Wa innama likulli imrin ma nawa, dhe se çdo njeriu i takon ajo që ka patur për qëllim. Dietarët kanë folur për kuptimet e këtyre dy fjalive. Dhe kanë thënë, a është fjalia e dytë? Pra, dhe se çdo njeriu i takon ajo që ka patur për qëllim, a është thjesht përsëritse, përforcuese i kuptimit të fjalisë së parë, innamal a'malu binniyat, pra se punët janë sipas qëllimeve, apo se fjalia e dytë ka një kuptim tjetër? Kanë folur për të dyja mendimet, dhe më saktë është mendimi se fjalia e dytë ka një kuptim tjetër dhe nuk është thjesht përforcuese, përsëritse e fjalisë së parë. Fjalia e parë bën fjalë për një shkak, ndërsa fjalia e dytë bën fjalë për rrjedhojen apo rezultatin. Pra kur themi se innamal a'malu binniyat, punët janë sipas qëllimeve, thotë që çdo njeri, kur e bën një punë, e bën se ka një qëllim. Nuk ka punë që muslimani të mos e bëjë, madje dhe jo muslimani, nuk e bën për një qëllim të caktuar. Ndërsa kuptimi i fjalës së dytë, pra se çdo njeri i takon ajo që ka patur për qëllim, këtu kemi të bëjmë me rrjedhojen, me rezultatin. Pra se çdo njeri do të korr atë që ka patur për qëllim, nëse ka patur për qëllim puna e tij ka qenë për hir të Allahut dhe për hir të ahiretit, të botës tjetër, atëherë dhe shpërblimi i tij është i madh. Në të kundërt, nëse qëllimi i tij ka qenë për diçka tjetër, atëherë dhe shpërblimi do të jetë sipas niyetit, qëllimit të cilin ai vet ka patur.
Dietarët njëkohësisht kanë folur rreth niyetit në librat e tyre dhe kur kanë folur kanë dashur me niyetin dy gjëra të mëdha. Së pari kanë folur dietarët e fiqhut në librat e fiqhut. Kanë folur rreth dallimit të niyetit i cili futet në adhurime në ibadete dhe niyetit i cili futet në në zakonet, në traditën e njerëzve. Japim një shembull. Nëse muslimani merr abdes, siç dihet, abdesi është ibade, është ibadet, është adhurim. Dhe për abdesin, për cilin muslimani e merr që të falë namaz, apo të lexojë Kur'an, apo të bëjë dhikr e kështu me radh, sigurisht që merr shpërblim prej Allahut. Nëse një njeri, qoftë ky musliman, qoftë jo musliman, i vepron të gjitha punët e abdesit, lan duart në fillim, pasi thot bismillah, më pastaj fut ujin në gojë, në hund, shplan fytyrën, duart, i jep mesh kokës dhe në fund dhe veshëve dhe në fund lan këmbët, por s'ka qenë qëllimi i tij adhurimi i Allahut, por ka qenë qëllimi i tij thjesht, domethënë që të freskohet. Atë në të rast nuk kemi të bëjmë me një ibadet, me një adhurim. Dhe ky person nuk merr shpërblimin e atij i cili ka marr abdesin në mënyrën fetare dhe qëllimi i tij ka qenë qëllimi fetar që të fitojë shpërblimin tek Allahu i lartësuar. Pra, në rastin e parë kemi qëllimin për ibadet, për adhurim, në rastin e dytë kemi qëllimin thjesht për një punë të përditshme, një zakon të përditshëm. Po kështu, dietarët bëjnë diferencën, dallimin midis niyeteve që kanë të bëjnë me adhurimet. Siç është niyeti i faljes së namazit të drekës, të yles, të dhuhurit në arabisht, i cili dallon nga niyeti i këndis, i namazit të pasdites, namazi i asrit në arabisht. Pra kemi të bëjmë me dy niyete të ndryshme. Megjithëse dy namazet janë katër rekatshe. Po kështu niyeti i namazit të maghribit është ndryshe, pasi kemi të bëjmë me një namaz i cili i përket një kohe të caktuar. Sigurisht kur flasim për niyetin e namaz, nuk bëjmë fjalë këtu për të thënë diçka me gojë që i drejtojmë kibles për të falur kaq rekate namaz e kështu me radhë. Por se niyeti është qëllimi për të falur namazin, sikurse niyeti i abdesit është thjesht qëllimi që të marrësh abdes. Sikurse qëllimi dhënies zekatit është qëllimi për të dhënë zekatin e kështu me radhë. Pra, siç e thamë në fillim të ligjëratës, vendi i niyetit është zemra dhe nuk ka të bëjë kjo me shprehjen me anë të gjuhës. Ky ishte kuptimi i parë për cilin flasin dietarët në librat e fiqhut. Kuptimi i dytë i niyetit, për cilin flasin dietarët, është kuptimi për cilin flasin në librat e akides, të besimit, dhe për cilin ka folur njëkohësisht dhe dietarët e hershëm. Dhe se kjo ka të bëj me atë për të cilin ti e bën niyetin, me atë për cilin ti i afrohesh me adhurimin tënd. A është ky Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu i lartësuar dhe i patmeta, apo është dikush tjetër, apo është dikush tjetër me Allahun subhanahu wa ta'ala, me Allahun lartësuar dhe patmeta. Kjo është pikrisht ajo për cilin kanë folur dietarët në librat e akides dhe për cilin kanë folur njëkohësisht e selefët, pra brezat e hershëm të umetit. Sigurisht që brezat e hershëm të umetit kanë folur shumë dhe kanë shumë thënie për këtë kuptimin e dytë. Midis tyre është thënia e Imam Taberiut, i cili ka thënë: "Ma alajtu shay'an ashadda 'alayya min an-niyya." Nuk kam trajtuar, thotë, nuk kam mjekuar ndonjë gjë e cila ka qenë më e vështirë për nefsin tim sa niyetin, sa niyeti. Pra selefët të hershmit, brezat e hershëm kanë patur shumë kujtes në trajtimin e niyetit të tyre, në mjekimin e qëllimit të tyre, në mënyrë që çdo punë të ishte për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, e veçanërisht nëse kjo punë ishte prej adhurimeve. E përmenda pak më parë se Imam Ahmedi
një nga katër dietarë të mëdhëbeve, folur se si parimet kryesore të fesë apo rregullat kryesore të fesë ndërtohen mbi tre hadithe. Hadithi Umarit, pra hadithi ynë, se punët janë sipas qëllimeve, hadithi Aishës, se çdo punë e cila bëhet jo sipas formës së sunetit, ajo refuzohet, dhe hadithi tjetër se halalli është i qartë, harami është i qartë, dhe se mes tyre ka punë që janë të dyshimta, dhe na urdhëron pastaj duri Allahu subhanehu ve teala të largohemi këtyre punëve. Lind pyetja, pse ka thënë këtë fjalë Imam Ahmedi? Pra, pse këto tre hadithe përmbledhin një pjesë të madhe të fesë? Unë tani hedh në formë një pyetje. A mund të dikush të japë përgjigjen? Hadithi i parë, kjo është për hadith, pra, vëllai thotë që nuk ka punë e cila nuk bëhet pa niyet. Kjo ka bënë me cilin hadith? Me hadithin e Umarit, se punët janë sipas qëllimeve. Kemi edhe dy hadithe të tjera. Po. Po. Hadithi Numan ibn Bashirit. Hadithi i tretë? Bukur. Shumë bukur. Shumë mirë. Pra të tre hadithet përmbledhin fen. Pse? Hadithi i parë i Umarit tregon se të gjitha punët e kanë një qëllim. Nëse qëllimi i muslimanit është përita Allahut, për hir të fesë, duke synuar kënaqësinë e Allahut dhe duke synuar që të dalë faqebar në ditën e Kiametit, atëherë dhe ky njeri do ta marrë shpërblimin siç duhet për Allahut i cili nuk humbet asnjë shpërblim. Por këtë punë të cilën e ka pat me sinqeritet, duhet ta bëj sipas formës, sipas traditës profetike, për të cilën e tregon hadithi Aishës, dhe se çdo punë ose është urdhres, për cilin Allahu ka urdhëruar, të cilin duhet ta veproj, ose është ndales, duhet të ndalohet nga ndalimet e Allahut. Dhe se njëkohësisht i shmanget çështjeve të dyshimta. Një prej dietarëve të parë, Fudail ibn Iyad, pikërisht duke komentuar fjalën e Allahut, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, në mënyrë që Allahu t'ju sprovojë se kush prej jush është me punë më të mirë, ka thënë, duke komentuar këtë ajet, ka thënë për punën e mirë, akhlasuhu wa asabuhu. Është puna më e sinqertë dhe puna më e drejtë. Puna më e sinqertë dhe më e drejtë. Pra më e sinqertë, e cila bëhet për hirtë Allahut, dhe e drejtë, e cila është sipas sunetit profetik. Puna mund të jetë e sinqertë, por se nuk është sipas sunetit. Ndoshta ka shtuar diçka, ndoshta ka paksuar diçka, ndoshta origjina e punës nuk është fare, domethënë me origjinë fetare, por është një punë e cila s'ka bëj fare me fen. Është një adhurim komplet i shpikur. Atëherë kjo punë nuk mund pranohet, sepse dy kushtet e pranimit të punës tek Allahu janë sinqeriteti, kushti i parë, dhe i dyti, që kjo punë të jetë sipas sunetit. E kundërta, nëse puna është sipas sunetit, është sipas formës profetike, sikur se e ka bërë profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam, apo sikur se e kanë bërë sahabët. Porse gjatë kësaj pune ndoshta ky njeri mund të ketë syefaqësi, e bën për syefaqje të njerëzve. Nuk është i sinqert, nuk e bën për hir të Allahut. Atëherë përsëri puna nuk pranohet. Pra, duan të dyja kushtet, sinqeriteti dhe ndjekja e profet. Ndaj dhe ka thënë, wal khalisu idha kani lillahi azza wa jall, e sinqerta puna e sinqert është nëse është për hir të Allahut azza wa jall të lartësuar, was sawabu idha kani ala sunnah, dhe se puna e drejtë është nëse është sipas sunnetit. E njëjtë me këtë është fjalë Allahut kur thotë, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada, dhe se kush kërkon takimin me Zotin e tij pra ditën e Kiametit, atëherë të punoj punën e drejtë dhe të mirë dhe të mos i shoqëroj në adhurim Zotit të tij askënd për shok.
Më pas profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Umarit, pasi tha dy fjalët e para të rëndësishme, na jep neve një shembull që ta kuptojmë më mirë se si është niyeti, qëllimi gjatë punëve. Duke thënë, "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa Allahi wa rasulihi." Ai cili e bën emigrimin, hijretin për hir të Allahut dhe të dërguarit e tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë dhe ky hijret quhet për Allahun dhe të dërguarit e tij sallallahu alaihi wasallam. Siç dihet sahabët së bashku me profetin Allah sallallahu alaihi wasallam emigruan bën hijret nga Mekkeja në Medinë. Mekkeja, siç dihet, në fillim ishte Darul Kufr, ishte vend i cili mbizotronin ligjet e kufrit, rregullat e kufrit. Pasi ishte në zotrimin e mushrikinëve, të udhëtarëve të Mekkës. Njëkohësisht simbolet fetare, namazi dhe simbolet tjera nuk ishin të shfaqura. Pra, faleshin shehtas ose faleshin haptas, sahabet apo profeti, por ishin shumë të pak në krahasim me ata që ishin mosbesimtar. Ndërkohë që kaluan në Medinë dhe u formua shteti i parë musliman, atëherë kemi të bëjmë këtu me tokën e parë islame që ishte Medinëja dhe që ishte shteti i parë islam. Ndaj dhe me hijretin, dietarët nuk kuptojnë hijretin nga ajo tokë ku mbizotron ligje që nuk janë islame, duke shkuar në atë tokë ku praktikimi i fesë është i mundshëm, ligjet e fesë zbatohen lirisht. Kanë folur dietarët rreth llojeve të hijretit. Kanë folur për hijretin përsa i përket vendit, për hijretin e punës dhe për hijretin ati që e bën një punë. Përsa i përket hijretit vendi, zakonisht flitet për hijretin, si që thash, pra nga i vend ku vizotron kufrit dhe ligjet e tij, në i vend ku është vend islam, ku islami praktikohet lehtësisht. Në rastin kur muslimani nuk ka mundësi që ta zbatoj fenë e tij, nuk ka mundësi të falet, nuk ka mundësi të agjëroj, atëherë duhet të shkoj në një vend ku ka mundësi ta bëj këtë gjë. Në rastin kur muslimani është në një vend i cili nuk njihet për zbatimin e islamit, ama ka mundësi të praktikoj rregullat fetare, falet lirisht, agjëron lirisht, jep zekatin, mund të shkojë në haxh, siç është në Istanbul, atëherë në këtë rast nuk e ka obligim. Madje disa dietarë kanë thënë se në rastin kur ky musliman është i dobishëm në vendin e tij, duke thirrë të tjerët në fenë Allahut, atëherë është më e mira që të qëndrojë. Madje mund të jetë detyrë për të qëndrimin në atë vend. Ndërsa për sa i përket hijretit të punës, këtu ka të bëj pak me anën gjuhësore, sepse falja hijra, rënjën e ka hejera, që thot e la diçka. Pra, bëhet fjalë që muslimanit të lejë gjdo punë e cilja nuk është prej punëve islame. Gjdo lejë gjunahu i cili me të cilin e kundështon Allahun, Zotin e ti të lartësuar. Si kur që ka dhe një dhe Allahu sallallahu alaihi wasallam, el muslimu men selim el muslimu në min lisanihi wa yadih, musliman i mirë është ai i cili muslimanët janë të qetë, apo shpëtojnë prej gjuhës apo dorës së tij. Wal muhajir man hajara ma naha Allahu an, dhe se muhajir është ai i cili ka lënë atë që Allahu e ka ndaluar, pra gjunahet. Ndërsa për sa i përket hijretit atij që punon këtu, dietarët kanë folur pikërisht për atë i cili bën gjunahe të shumta dhe këto gjunahe i bën haptas, apo për atë cilin bën sajesa të kota në fe, dhe në rast se abrogimi i tij apo
si më thon largimin ndaj tij është i dobishëm dhe i bën dobi këtij njeriu, i bën fajde, atëherë në këtë rast kjo është diçka e lejuar. Por nëse ky largim ndaj tij e bën akoma më arrogant këtë njeriu, e bën akoma më që ti shprehi haptas gjunahet e tij apo sajesat në fe, atëherë edhe në këtë rast largimi prej tij apo abrogimi i tij nuk është i këshillueshëm. Por sa i përket hadithit, më pas i dhurojë Allahu sallallahu alaihi wasallam pasi ka dhënë rastin e hijretit për hir të Allahut dhe të dërguajti sallallahu alaihi wasallam dhe që thotë që në jetën do ta marrë sipas këtij hijreti, ka thënë se dhe sa i cili e bën hijretin për një çështje të kësaj dhunjaje apo thjesht për të martuar, atëherë do ta ketë dhe shpërblimin sipas asaj gjëje për të cilën emigruar. Në rastin e parë, kur ka folur për hijrën për hir të Allahut dhe profetit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë se dhe shpërblimin do ta marri për hir të Allahut dhe të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa tek e dyta nuk ka thënë këtë gjë, por ka thënë dhe se shpërblimin do ta marr në bazë të asaj që ka pasur qëllim. Ka thënë këtë e ka thënë si një lloj nënvetësimi, domethënë për sebepet e dunjas, për çështjet e dunjas. Për sa i përket azgjësimit të punës prej rias, prej syefajsis. Kur puna quhet e pavlefshme, atëherë pikërisht kur kësaj pune i futet syefajsia. Kjo ka nevojë për një shtjellim. Thonë dietarët se nëse puna fillimi i saj është i ndarë nga mbarimi i saj, si për shembull, një person ka 100 lekë. Këto 100 lekë i ndan dy pjesë. 50 lekë i jep sadaka për një person, 50 të tjera i jep sadaka për një person tjetër. 50 lekëshin e parë ju fut syfajësia. Pa dikë, domethënë, dhe thonë pa jap këtë janë në mënyrë që të tregojmë që janë bujar. Kjo punë nuk i quhet, nuk është për hir të Allahut. Ndërsa nëse sadakan e dytë e ka dhënë për hir të Allahut sinqerisht, atëherë kjo punë i quhet, sepse puna e dytë nuk ka lidhje me punën e parë. Ndërsa thonë, nëse fillimi i adhurimit është i lidhur me fundin e tij, siç është namazi, namazin që nga fillimi i tij deri në fund është një punë e vetme. Nëse futet syfajësia, thonë atëherë shfuqizohet ajo punë. Por sa i përket lavdërimit që i bëhet muslimanit, një musliman njihet për devotshmëri për shembull, njihet që është i pari në punë të mira, njihet që është me iniciativë në punë të mira, njihet si njëri i devotshëm. Dhe e lavdrojnë këtë person. E lavdrojnë. Ky lavdërim nuk ka problem. Madje dhe Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë tilka ajilu bushra almu'min. Ky është përgëzimi i shpejt për besimtarin. Pra përpara se të takojë Zotin e tij dhe të shkojë në xhennet, në ahiret, ka një përgëzim në kësaj dhunjaje që është përgëzimi i mirë që i bëjnë atij njerëzit. Thamë që vendi i jetit, i qëllimit është zemra. Dhe se njeti i qëllimi nuk ka të bëjë me gjuhën. Dhe dhe muslimani, kur futet në namaz, nuk ka nevojë që të thotë po bëjë njet të falë, për shembull për namazën e sabahut, të mëngjesit, po bëjë njet të falë dy rekate namaz, të i bashkojmë imamit, për i zatë zotit e tjera, apo të bëjë njetin për vaktet e tjera të namazit, sepse siç e tham, njeti është thjesht qëllimi. Mjafton që ti, për shembull kur vjen në xhami, rruga që i ke bërë nga shtëpia dhe deri që i ka në xhami tregon që ti ke një qëllim të caktuar. Dhe qëllimi yt i caktuar është ardhja për të falur namazin e akshamit, për shembull, që neve e falem. Po nëse namazin ti e fal në shtëpi, mjafton që i ke marr abdes dhe ke bërë gati si xhaden, për shembull, apo ke shkuar tek vendi ku ti falesh zakonisht, mjafton kjo për të treguar që ky është njeti yt, ky është qëllimi yt për të falur namazin të caktuar, të kohës të caktuar, dhe nuk ka nevojë që ta bësh njetin me zë.
Në fakt, ka disa dietarë të vonshëm, të cilët kanë thënë se mund të bëhet njeti dhe me zë, etjera, kjo është mirë, por se sigurisht që kjo, me qënë se, i dërgoj Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe një kosisht sahabet, nuk kemi ndoj transmitim që të tregoj se e kanë bërë këtë punë, pra e kanë bërë njetin me zë, qofë për namaz, qofë për abdes, apo për punë të tjera, kjo tregon se njeti nuk bëhet me zë, por se njeti është thjesht në zemër. Një kosisht kanë folë për haxhin, se kanë jetë në haxh, por se vërteta është që dhe në haxh, i dërgoj Allahu sallallahu alaihi wasallam, nuk ka bërë njet për haxh, por ka përcaktuar haxhin e tij, dhe një kosisht sahabët. Ndaj dhe kur shkojmë në haxh, nuk themi që o Zot bëj njet që të bëj këtë haxh etj., por themi labbaik allahumma haxha. O Allah, të përgjigjem ty duke bërë haxhin. O Allah, të përgjigjem ty duke bërë umrën. Pra është thjesht përcaktimi i formës së haxhit. A është haxh mutamettir, a është haxh qarin, a është haxh mufrid, sepse janë tre lloje të haxhit dhe nuk kemi këtu dhe në këtë rast nuk kemi bërje të niyetit me z. Ky ishte për sipërket hadithit të parë. Ka ndonjë pyetje këtu për ndonjë paqartësi? Tre lloje haxhes, po ky nuk është qëllimi i ligjëratës për të sqaruar këtë gjë. Kemi haxhin mutamettir që bashkon midis, domethënë bën fillim umran dhe pastaj e heq ihramin, rrobën e ihramit dhe më pas bën niyetin për haxh. Pra, dhe ky është haxhi i një që ka dhe kurban. Kemi haxhin e tij që ka bashkuar midis është haxhi qarin, i cili ka bashkuar midis umres dhe midis haxhit dhe se nuk i heq rrobat e ihramit, por se edhe ky i dyti ka kurban. Dhe është haxhi tek mufrid i cili nuk ka umre dhe nuk ka as kurban, por bën haxhin vetëm për haxh. Po. Këtë do ta sqarojmë me një lloj shtyllimi, por se po e përmend në pika kryesore. Muslimani i cili ka niyet të bëjë një punë të mirë dhe bën punën e mirë, Allah subhanahu wa taala e shpërblen të paktën në 10 të mira. 10 të mira, 100 të mira, deri në 700 të mira, madje edhe më tepër se 700 të mira. Nëse një musliman ka dashur që ta bëjë një punë të mirë, porse një pengesë nuk ia bëri të mundur ta kryej atë punë, atëherë përse Allah subhanahu wa taala ja regjistron një të mirë. Nëse muslimani ka patur për qëllim të bëjë një të keqe, por më pas për hir të Allahut të rihiqet nga e keqja, Allah ja shënon një të mirë. Nëse muslimani ka dashur ta bëjë të keqen dhe ka qenë i vendosur ta bëjë atë, por një pengesë e ka penguar. Ishte i smur, ishte në udhtim, dikush e ndaloi nga e keqja. Pra ka qenë i vendosur, atëherë i regjistrohet si një e keqe. Pse? Sepse ka qenë i vendosur që ta bëjë atë. Kjo është pak a shumë, domethënë, por se këto do ta shtjellojmë pak më gjerë në fund të pikës së sinqeritetit. Tani sa ka mbetur nga ezani? Sepse ma pengon ajo. Çfarë kore? Edhe çfarë kore? Hadithi i dytë i cili flet për sinqeritetin është pikërisht hadithi i Aishës radhiyallahu anha, nënës e besimtarëve. Aishës, Allah qoftë i ngjashur për saj, se i dërgoi Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yaghzu jayshun al-Ka'ba, fa idha kanu bi bayda min al-ard, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim." Pak para kiametit do të vinë një ushtri, do t'i drejtohet Mekës, do t'i drejtohet Ka'bes në mënyrë që ta sulmoj, të luftoj muslimanët, besimtarët. Edhe kur arrin në një vend i cili është një tokë e gjerë, atëherë Allahu subhanahu wa taala i fundos nga i pari deri tek i fundit. Atëherë Aisha radhiyallahu anha, e cila ishte prezente në atë kohë dhe dëgjon këtë fjalë të profetit Allahu sallallahu alaihi wasallam, thotë: "O dërguar i Allahut, si Allahu i fundos këta njerëz, ndërkohë që mes tyre mund të ketë dhe njerëz që kanë ardhur thjesht për të shitur,
Pra që s'kan patur qëllim për të luftuar. Ma dje mund të ketë patur edhe njerëz të tjerë. Atër i dërguar Allah sallallahu alaihi wasallam thot, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, thumma yub'athuna ala niyyatihim. Allah i fundos të gjithë, nga i pari drejt e fundit, dhe më pas ditën e këtë, këta njerëz do të ringjallen si pas qëllimeve të tyre. Pra pikërisht e sola këtë hadith, të cilin e sjell njëkohësisht dhe Imam Nevoi, Allahu më shëroft, në librin e tij Riyadus Salihin, kopshtet e njerëzve të devotshëm, pikërisht për pjesën ku flet për niyetet. Pra, siç kuptohet nga hadithi, mes këtyre njerëzve që kanë ardhur të sulmojnë dhe të luftojnë muslimanët, ka dhe të atill që nuk kanë ardhur për këtë qëllim. Nuk kanë ardhur për luftë. Ka prej tyre që kanë niyetet të ndryshme, qëllime të ndryshme. Prej tyre ka që kanë ardhur për të bërë shitblerje, për të shitur, për të blerë. Por Allahu subhanahu wa taala i fundos që të gjithë. Ndaj të duhet kujdes. Që muslimanit të mos rri, domethënë me njerëz me ata të padrejtë, në mizort, në mosbesimtarët, sigurisht që mund të rri aq sa mund të bëj dobi qëndrimi i tij me ta, por se të mos shtoj. Dhe se Allahu subhanahu wa taala mund ta bëj shkak, domethënë dhe se kur Allahu subhanahu wa taala e merr një popull me dënim, ndoshta mund të marrin në mes të mizorëve, në mes të idhujtarëve apo mosbesimtarëve, mund të marrë dhe disa njerëz të mirë. Por se sigurisht Allahu subhanahu wa taala është i drejtë dhe Allahu nuk i bën askujt padrejtësi. Dhe se ditën e Kiametit këta njerëz do të ringjallen sipas besimeve. Nëse mes tyre ka patur besimtar, atëherë Allahu si u mbet besimin e tyre, por se do t'i fusi në xhennet. Prandaj te Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se këta njerëz do të ringjallen sipas besimeve. Për këtë arsye dhe Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Dhe kijeni frikë atë fitne, atë sprovë e cila kur përfshin mosbesimtarët, pra mizorët, nuk përfshin vetëm ata. Nuk përfshin vetëm mizorët, por mund përfshi edhe të tjerë. Hadithi i tretë është hadithi po i Aishës radhiyallahu anha, se dhe Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La hijrata ba'da al-fath, walakin jihadun waliyah, wa idha istunfirtum fanfiru." Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe këtë ka thënë pas çlirimit të Mekës në vitin e 8 të Hijretit. Pra pasi kthehet në Mekë, Allahu sallallahu alaihi wasallam e çliron Mekën dhe i dhujtarët e Mekës dorëzohen pa luftë dhe futën në fenë Allahu turma, thot që la hijrata ba'da al-fath. Nuk ka hijret, nuk ka emigrim pas çlirimit të Mekës. Pra pasi Meka u çlirua dhe u bë muslimanëve, thot nuk do të ketë më hijret, pra Mekëja do të jetë gjithmonë tokë e Islamit. Do të jetë gjithmonë tokë e Islamit. Sepse ajo tokë që nuk është tokë e Islamit, mund të pritet që të dalë prej saj, çfarë? Emigrimi i muslimanit, ai i cili nuk ka mundësi të adhurojë Allahun siç duhet në atë tokë, dhe të shkojë në një tokë tjetër ku ndihet i qetë për të plotësuar detyrat që ka kashi Allahut. Ndaj dhe thot, nuk ka emigrim hijret pas çlirimit të Mekës. Pra Mekëja do të jetë gjithmonë muslimane. Walakin jihadun waniyya. Por se nga Mekëja mund të dalë jihad dhe ikosisht njeti i mirë, qëllimi i mirë për luftën në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, wa idha stunfitum fanfiru. Dhe nëse thot imami juaj i parë juaj i muslimanëve ju kërkon që të dilni, atëherë përgjigjuni dhe bindjuni atij. Bëhet fjalë pra këtu për xhihadin në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Hadithi tjetër është një hadith i transmetuar prej Jabir ibn Abdullahit radhiyallahu anhuma, i cili thot se dolëm me profetin Allah sallallahu alaihi wasallam në luftën e Tebukut. Dhe aty profeti tha: "Në Medinë kanë mbetur disa burra, të cilët juve kur hecni, pra që keni dalë nga Medinëja, keni dalë në luftën e Tebukut, kur hecni ose kur çani një lëndin, një lugin,
Ata gjithmonë janë me ju. Pra, me zemra janë me ju. Habesakumul marad. Dhe se ata i ka prapsuar, i ka penguar sëmundja. Pra, bëhet fjalë pikërisht për njerëzit e pamundur, të paaft, të cilët nuk dolën së bashku me profetin Allahu sallallahu alaihi wasallam në rrugën e Tebukut, dhe se këtu i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tregon se këta njerëz e fituan qëllimin, e fituan shpërblimin e qëllimit, shpërblimin e niyetit thjesht me niyetin e tyre. Pra morën të njëjtën shpërblim në niyet sikurse këta njerëz të cilët dolën në rrugën e Allahut të lartësuar. Ndërsa, nëse muslimani nuk ka mundur që ta veproj një pun të mirë për një arsye të çfarëdorshme, dhe këtë pun të mirë e ka patur zakon që e bën të përherë, atëherë merë jo vetëm shpërblimin për një jetin, por merë dhe shpërblimin e punës. Pra është njësoj si kur ta këtë vepruar. Sikur se ka thënë dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abd aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Nëse robi i Zotit sëmurat thot apo është në udhtim, ai do ta marrë shpërblimin të njëjtë sikurse atëherë kur e bënte atë punë dhe ishte vendas, pra nuk ishte në udhtim dhe ishte i shëndosh. Pra nuk ishte i smur. Pra kthehemi vetë njëherë tek shtjellimi që për pyetjen e vllajt dhe e ndaj në pika që muslimani kur e ka zakon ta bëj një punë të vazhdueshme, një punë të mirë, dhe një herë për një arsye të çfarëdorshme mund të ketë qenë smur, ndoshta e ka qumi, atëherë nuk lihet për namazin dhe nuk vjen në xhami. Ose gjithmonë ai vinte për atë vakt në xhami. Atëherë Allahu subhanahu wa taala jo vetëm që i shkruan shpërblimin e qëllimit, po i shkruan domethënë sikur ai ta ketë vepruar, ta ketë falur namazin në xhami. E nëse muslimani nuk vjen në xhami, për shembull për namazin e sabahut, nuk vjen në xhami për namazin e sabahut, e ka shpinë larg, për shembull. Por sa ditë, atë natë, e kishte bërë niyetin, domethënë që të vinte të nesërmen në xhami. Duke ditur që ky nuk është se vjen gjithmonë. E zuri gjumi. Atëherë Allahu subhanahu wa taala i shkruan shpërblimin për qëllimin dhe jo për punën. Ndërsa nëse muslimani e kryen punën e mirë, sigurisht që Allahu i lartësuar është shpërblyes shumë i madh dhe e shpërblen punën e mirë me më të paktën 10 fish, mund ta shpërblej edhe 100 fish, dhe 200 fish, dhe 300 fish, dhe 700 fish dhe më tepër. Dhe se mëshira e Allahut të lartësuar është e pakufishme. Ndryshe, me rastin kur muslimani e bën një të keqe, një haram, Allahu i lartësuar ia shkruan vetëm një të keqe. Nuk ia shkruan 10 të këqija. Dhe asë më tepër, por vetëm një të keqe. Ndërsa në rastin kur muslimani ka dashur të bëjë një të keqe, por tërhiqet nga ky veprim, për i frikës së Allahut të lartësuar, Allahu subhanahu wa taala jo vetëm që nuk ia shkruan të keqen, por dhe ia shkruaj si një të mirë. Kjo ishte e cilë e kështë bënte me sinceritetin. Ndërsa pjesa e dytë, e cila ka të bëj me ndjekjen e sunetit, të pra të traditës profetike, dërgujtë Allah sallallahu alaihi wasallam, është pikërisht ajo që ka të bëj me hadithin Aishës.
Pra, folëm rreth kushtit të parë të pranimit të punës, që është sinqeriteti. Që puna duhet jetë e sinqert, pra për hir të Allahut. Me punë e sinqert, kuptojmë që ajo të jetë për hir të Allahut lartësuar. Të bëhet vetëm për hir të Allahut. Të mos bëhet për syfaqje të njerëzve. Të mos bëhet për hir të shokut, të mos bëhet për hir të një çështje të kësaj dynjaje. Ky është kushti i parë që pranohet puna. Por se nuk mjafton vetëm ky kusht, thamë që është dhe kushti tjetër i cili është ndjekja e sunnetit. Pra, ndjekja e profetit Allahu sallallahu alaihi wasallam në atë punë. Dhe thamë që pikërisht për këtë pikën e dytë është bazë për të është hadithi Aishës radhiyallahu anha, se Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa warad. Ai i cili sajon, ai i cili shpik në çështjen tonë atë që nuk është prej saj, ajo është refuzuar. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ndërsa në transmetimin e Muslimit thot men amila amilan laysa alaihi amruna fa warad. Ai i cili bën një punë e cila nuk është për çështjen tonë, ajo punë është e refuzuar. Çfarë nën kuptohet me çështjen tonë? Me çështjen tonë kuptohet në hadithin profetik feja. Pra, çdo punë, edhe këtu me fjalën çdo punë, nuk nën kuptohen vetëm ibadetet, nuk nën kuptohet vetëm adhurimet, por se kuptohen dhe adetet, zakonet dhe marrëveshjet që kanë muslimanët qofë me muslimanat, qofë me jo musliman, pra njerëzit me njëri tjetrin, zakonet e njerëzve mes njëri tjetrit dhe proceset që ata kanë, marrëdhëniet që ata kanë me njëri tjetrin. Pra dhe ky hadith, hadithi i dytë, hadithi i Aishës, si hadithi i parë, hadithi i Umarit, i cili kishte bënte me niyetet, me qëllimet, është hadith shumë i rëndësishëm dhe është hadith i cili ka të bëjë me dijen, sepse nëse hadithi i parë ka të bëjë me sinqeritetin, ky i dyti që duhet të ndjekësh sunetin, të dish se cili është ky sunet. Duhet të dish se si e ka bërë profeti dhe sahabët këtë punë në mënyrë që dhe ti ta bësh dhe ta marrësh shpërblimin të plot për atë punë. Pra, meqense hadithi i Umarit, hadithi i sinqeritetit, i niyeteve, i qëllimeve ka të bëjë me peshorën e punëve të brendshme të zemrës, hadithi i dytë i Aishës radhiyallahu anha ka të bëjë me peshimin, me vlerësimin e anës së jashtme të punëve. Pra që kjo punë të jetë si pas traditës profetike.